Mirëmbrëma të nderuar të shikues, mirë se erdhët emisionin kendveshtrim këtu në Radio Televizionin Adrianet. Edhe sot, në qendër të emisionit sotëm, është pikërisht liria e medias dhe nismat e ndërmarra nga autoriteti I medias audiovizive. Për diskutuar lidhje me këtë, unë sot kam të ftuar deputetin e Partisë Demokratike, zotin Luciano Boshi, arkile gorea, si dhe gazetarin Artur Korriku. Mirë se erdhët emisionin kendveshtrim. Mirë se u gjetë. Do ta nis me ju, zoti Boshi, ju jeni pjesë e komisionit medias dhe jeni pikërisht ju që po merrni me këtë çështje, pikërisht me çështjen e AMAS. Si shikoni nismat e fundit ndërmarrë nga ky institucion? Në fakt AMA po realizon atë qëllimin e vet për cilin u themi u mor, sepse ishte një ndër ato institucione që Rama kërkonte ta uzurponte që në fillim. Dhe vendosja e drejtuesit AMAS është kundërshtuar fuqishëm nga ne, si Parti Demokratike, kemi bërë debate pa fund në komision për procedurën që u zgjodh për ardhjën e tij, një procedurë krejtësisht antiligjore dhe antikushtetuese. Madje që atëherë deklaruam që ishte përfaqësues I një klientele caktuar, drejtuesi AMAS kishte edhe interes konflikti, pra shkelte ligjin sepse ka punuar në një institucion që ishte I lidhur ngushtë me një nga operatorët më të fuqishëm televiziv. Sigurisht, pavarësisht kundërshtisë tonë, plani I nisur që atëhere për ndarjen e frekuencave ishte ai që trysnoi dhe vënien e këtij drejtuesi. Dhe në fakt edhe vetë ai e ka pranuar në daljet e tij edhe në seanca dëgjimore në komision ku pohoj që vetëm në një formë tillë mund të arrijesh ndarja e rrjeteve frekuencore. Pra, e nënkuptuar ndryshe ishte ndjekja e një forme aligjore ose antiligjore. Dhe nëse flasim sot për rrjetet frekuencore, që ishte themi afera më e madhe AMAS në këto vite, ato sot zotrohen në shumicë nga klientela që ne akuzuam që po vendoste drejtuesin dhe kjo klientel zotron tre rrjete frekuencore në raport me TVSH-n, e cila ka vetëm dy rrjete frekuencore. Madje nëse shtohet lidhja e aksionerëve, kjo ka përcen edhe numrin 3. Ja, jemi në pranë situatën e monopolit, çka do thotë që themi providerat e fuqishëm televiziv apo shoqëritë televizive që merren me transmetimin kanë edhe shpërndarjen e transmetimeve për rrjetet e tjera ose themi për televizionet lokale. Është bërë një luftë shumë e madhe brenda AMAS në bashkëpunim me Ministrinë Përkatëse që këto rrjete frekuencore që ishin parashikuar në strategjinë kombëtare si rrjete që do vijeshin në dispozicion të televizioneve lokale të merreshin, të rëmbeshin dhe të jepeshin pikërisht televizioneve të mëdha, themi kombëtare ose me përvojë. Pra nëse në fillim Shqipërisë ju akorduan 5 rrjete frekuencore në bazë të marrëveshjes Gjenevës, e dim shumë mirë që në 2014-ën, me ardhjen e kësaj qeverisje, sepse erdhi që në 2013-ën, ndryshoi edhe sasia rrjeteve frekuencore, u bën 7 rrjete frekuencore. Dhe ku gjendën 2 rrjete frekuencore, ishin të fshehura diku apo s'kishte dieni teknika, themi apo ministria apo qeveria e cila kishte ndërtuar strategjinë, jo ishin rrjetet frekuencore, por ishin dispozicion pikërisht të rrjeteve lokale. Dhe ligji parashikonte, ligji I ri AMAS, I miratuar në prill 2013-s, parashikonte që pas përfundimit të konkurimit të televizioneve kombëtare për rrjetet frekuencore, dhe këta, si televizione lokale, të merrnin rrjetet e tyre në bazë të bashkëpunimit, kooperimit midis televizioneve rajonale. Çka do të thoshte, më shkoqur, meqense jemi për audiencën, një televizion I Durrësit bashkë me një televizion lokal të Elbasanit, bashkë me një televizion Tiranës dhe një tjetër diku, të ndërtoshin një marrëveshje të nënshkruar për shfrytëzimin e rrjeteve frekuencore në allotmentet përkatëse dhe ky rrjet në mënyrë automatike I kalonte këtyre televizioneve që vendoseshin vetë në rrjet frekuencor dhe mund të vendosin dhe të tjerë në bazë të shërbimeve kontratave që normal ndërtohen në tilla raste. Kjo u devijua dhe kjo u bën me qëllime të caktuara për të kënaqur pikërisht këtë klientel që thash sot zotron pjesën më të madhe të frekuencave dhe ka monopolin
pasi kemi bërë dhe një debat me të nderuarin zotin kryetar Tamas në Thonjza, I cili po na shpjegonte dhe çështjen monopol se ç'ishte nga pikpamja juridike, ndërkohë që monopoli sot interpretohet jo vetëm thjesht ai që zotron ti si person fizik juridik pjesën e një aktiviteti në mënyrë ekskluzive, por edhe kur zotron pjesën më të madhe në rastet e shërbimeve televizive. Dhe sot jemi në situatën që televizionet lokale kanë ngelur pa rjet frekuencor dhe jemi në situatën që edhe TVSH-ja e cila e ka për detyrë të ofrojë për televizionet lokale mbështetjen digjitale e bën këtë në bazë të tarifave të tilla që më shumë I shtyn televizionet lokale të migrojnë, janë të kripura, të migrojnë nga rrjeti I TVSH-s, sepse një rrjet ishte në dispozicion të tyre, të migrojnë në rrjetet frekuencore private, që sigurisht çështjen e çmimit e kanë më fleksibël, mund ta ulin në edhe në sasi të tilla që normal edhe për pak para televizionet lokale mund migrojnë në televizionet në rrjetet frekuencore private. Pra, cili është funksioni AMA-s? Do të them, si po vepron AMA? AMA është një shërbëtore e klientelës së pushtetit, I cili I stimuloi këto televizione përgjatë shtrirjes në kohë të pushtetit me qëllim që ti përdorte dhe ti përdor në situata zgjedhore. I përdorin 2015-ën, do t'i përdorin 2017-ën dhe këtu lidhen të gjitha pastaj pasojat e mos ekzistencës së asajt që ne e themi liri e medjave, sepse në Shqipëri fatkesisht është shumë e vështirë të flasësh për lirinë e medias. Liria medias është një formalitet demokratik dhe unë nuk them që ekziston si realitet demokratik, pasi në qofë se ne shojmë mënyrën si ndërtohet informacioni, si manipulohet informacioni, si komunikon televizioni, televizionet e mdhaja në tërsi me publik, kun shojmë që janë vënë tërsisht në shërbim të themi sukseseve në thonjës atë qeverisjes, propagandës, të sfumimit të opozitës, të mënyrës së dhënjes së lajmeve me ato elementë që ndikojnë të publiku në favor të majtës. Zotë Goreja, Zotë Boshi bërë një panoram pak a shumë të nismave të marrë nga AMA, ju si administrator një Unë do të atjeshtoja problemin të ule I qik me kam tokë. E para punës herë do të kemi një gjë parasysh. Është drejt kushtetuese e çdo qytetari të marrë informacion, të informohet dhe të marrë edhe episodet e edukimit falas. Në këto vite që filloi pluralizmi politik, po dhe mediatik në Shqipëri, faktikisht këtë situatë e shfrytëzuar me dhjetra televizione që u formatua në bazë lokale, në bazë qyteti, madje do të thosha ishte ajo ndrydhja 50 vjeçare që I bëri këta njerëz të bëhen si thosh lajmtar të fjalës lirë, dhënës të lajmit, përfaqësues të interesave të komunitetit. Dhe kjo normalisht ndihte modelet që ishin në Europë edhe në botën perëndimore. Sepse në gjithë botën, pavarësisht se bota ka vite që e ka bërë digitalizimin, kjo nuk I ka mohu të drejtën e të qenurit të lirë të fjalës. Nuk I ka mohu të drejtën e të qenurit të lirë televizioneve të vogla. Nuk I ka mohu të drejtën e të qenurit të lirë televizioneve rajonale. Pra, ka një lloj pluralizmi në këtë drejtim dhe AMA, si institucion shtetëror I pavarur në thojza, ka për detyrë të garantoj jo vetëm fjallën e lirë, jo vetëm regullat e lojës në barabarta, por dhe t'i mbroj të gjitha televizionet pa përjashtim, aty ku cënohen interesat e tyre kushtetuese edhe ligjore. Pra, një farë mënyrë të vejë dhe një konkurencë të ndershme. Nuk po flasë për procesi politik të viteve të fundit kërë në pushtet është Partia Socialiste. Si televizioni shqiptar, si AMA, historikisht kanë qenë në tranzicion nga pushteti. Duke qenë në tranzicion nga pushteti,
kanë përfaqësuar interesat e pushtetit dhe kanë dëmtu fjalën e lirë. Ne patëm i takim para një jave, sepse ishin kujtu këto atë komunitetet europiane dhe na kishin pruar specialist nga Spanja, që për mendimin tim ishte i vaksinuar mirë me dozat e pushtetit dhe tamës, por si të qoftë, a i pranoj që në Spanjë, kur kishin bo projekte në digitalizimit, ishin rrujtë dhe televizionet lokale dhe televizionet rajonale. Gjë që këtu ke ne nuk ndodhë. Si pas asaj që shpjegoj Boçi. Pse nuk ndodhë? Nuk ndodhë se nuk duhet? Jo. Dhe në ligjin për digitalizimin dhe strategjinë e digitalizimit ka qenë një platformë që të lejë dispozicion të televizionet lokale dhe rajonale. Pse u hoqë? Po kuptohet. Jo vetëm tregu politik, që është dërmus, sepse po të shikojmë i qikecurin e televizioneve, nuk është rasi që disa u bënë shumë të mlej, disa ngellën të vegjil. Kush u bë, ortak me të keqen e si shpejt, mos arrojmë kemi 10-14 milion euro reklam shtetërore, kush kontë? As i gramë s'kanë marë televizionet lokale. Kush i mori? Bile në takim, kryetari Amës përdori dhe i fjalë, të vazume normalisht nga i personi Komisionit Medjas, i cili duke i referu KPD-s Fatos Nanës, dhe shme përdor batuta. Ati u përmenën levatricet, këtu u përmenën televizion e kioska. Po ne nuk kemi, si do gjovë, nuk kemi kioska që shesim levatricet. Ne ngelim kioska që sepse përfaqësuam fjalën e lirë, nuk u bëm palë me të keqen, nuk përfituam nga reklamat shtetërore dhe nga dallaverët e shumë llojshme, por ama ngelëm me qytetarët tanë, ngelëm me fjalën e lirë, ngelëm me informacionin, sepse nuk ka kuptim, nuk mund të thush që këta televizionet e stërmëdhej. Kombëtarët? Shkojnë te qytetari. Ne mund të shikojmë gjithë ekranët. Kemi ekranët që madje janë bo alergjik, që njerëzit ndrojnë telekomandën po qarkullojnë me qindra për shteleta. Pse? Ska nervëm njerëzit me papët njëtët fësyra. Nuk shofi një problem qytetarë. Nuk shofi një familje në nevoj. Nuk shofi një bujkë që ska me qëta punoj tokën. Nuk shofi një njëri që është i pa punë në kërkim punëve. Nuk shofi një familje që ska para për t'i që fëmit në shkollë, ma di edhe më kej, t'i ushqej. Po, normal, dimensionet e tyre kërkojnë ushqim, kërkojnë karburant, ju mon shteti nuk ja kursen, reklama shtetërore në shkoni ushqen, ato dhe ato normalisht bëhen të mlej. Po bëhen të mlej duke përdor dhe autoritetin e shtetit, duke bo shkeli ligjore si shbërnama. Me patricin më të madhe shkoj heq frekuencat, televizionet lokale dhe rajonale. Dhe këtu po t'i fute shkoni qike dhe më tej. Kjo është një arogancë që jo kushtetutën, jo ligjin, po dhe moralin e shoqërisë ka dhe në plera. Bile shpesh herë të shkomenja, mos plerat janë ma të rëndësishme se media. Se po t'i gjosh parlamentin i ka kushtu me djetër seanca plerave. Se plerat në qeken industria që punëson njerës. Qekën industria që do shpëtoj Shqiprin. I ka klasifikur edhe si kazan, në pasan që... Do shpëtoj Shqiprin edhe Europën nga plerat, që nësë jemi të zotë sistemojnë plerat tona. Pra këtu ka një gërshetim aqë të rezikshëm të skeqës, sa që qëtë gjithë do të bëhem pishman. Una dire në komisioni, thashtë edhe i dojtova deputetve. Zotërisësh, do shkush në qytetin ose në zonën tate me bëfushat. Do marrësh në telefon televizionin shqiptardësh, do marrësh televizion klanin, apo topin. Se ti ke televizionet lokale e më shtetë. Ata të kanë artë, janë gjindë. Sëmse janë pikrisht ato, janë transmisionet e komunikimit të njerëzve politik me komunitetet, me halët e tyre. Ku të flasin qytetarët? Të nënë dhe pavarësin editorialin, mësë në gjithë tjo. Jo, vedëm atë Blerim, kjo ndërpres pak arqilen, që ose bëhet një sondash në një, më thëmë, qytet ose rreth math, duke përfshirë edhe periferin,
do dali që pjesa më e madhe kontaktin e ka me televizionin lokal sesa me televizionin kombëtar. Vërtet është element shumë I rëndësishëm I demokracisë, televizioni lokal, por është dhe televizioni që është më afër për shkak sepse është free. Duhet dim që televizioni themi RTS-ja kombëtar publik ka 10% shikueshmërisë në totalin e vet, pra një pjesë shumë të vogël që marrët me taksat, ndërkohë që dhe pjesa tjetër po kompensohet me televizionet lokale. Nuk ka qenë e vërtet që kompensohet vetëm nga televizionet kombëtare private, sepse ato I kanë një pjesë të madhe të programeve I kanë me pagesë. Ka ne kemi, më falë, se më ndërprerë fjalën, turit kërkoj ndjesë. Do të thënë, në një kalkulim që bëm në gjumlodhëm si shëqat, kopertura që I bën teritorit shqiptar, në teleshikuzve, mbulimi me I fjalë, që I bëjnë televizionet lokale, është absolutisht më I madhi dhe më... Po, është më madhi. Mbulim një 100% teritorin e Shqipërisë, dhe afërsisht janë 2 milionet ca banorë. Që shikojnë televizionet lokale. Jo më ti referohemi të ashtë I rjetit, për shumë si shpunojmë neme networkun, që kemi televizionet tanë, të networkut I kemi nga Saranda deri në Trapoj. Që përsi një numër të marë. Deri në Peshkopi, dhe gjithë shofin që ne japim lajme nga gjithë Shqipëria, ato lajme që nuk japim këta televizionet e famshë. Po kjo është një mundë, është një djerës, është një investim që njerëzit të kanë bërë. Që përveç pasionit dhe dëshirës për të zhvillu media në lirë, ta përnarë media është nuk kam pas një përfitim. Dhe me I të ranë të lapsit, të I shkatarosh, duke I fut një konkurencë totalisht pa barabar, në mekanizma antikonkurus, antikushtetus, jëri gjorë, kjo është pa falshë. Dhe kjo duhet jeti apel për gjithë shoqërinë, Në ju kemi drejtu të gjithëve, ambasadave, institucionet ndërkombëtare, parlamentit, amës, dhe çdo shqiptare që ka 2 gram tru për ta kuptu. Goditja që jepet medias lokale është goditja që jepet demokracisë. Dhe sidomos tash që jemi në prag zgjedhjeve. Zgjedhje? Më fal, sepse mediat lokale nuk janë gjithë djatha. Ka të djatha, ka të qendrës, ka të majta. Pra është një buqet pluralist e informacionit. Spektri... është gjynaf tash katarrosh. Dhe Korriku të doja këndvështrimin të në gazdarjes. Unë nuk e di të ashtë se si, sepse Luciano e sqaroi bukur nga ligjin edhe me sa kuptohet edhe me sa kam bisedu dhe me pronar medjash lokale, pjese që rezikon më shumë janë pikrish televizionet lokale. Unë ditë them këte që sot në botë, së të mos në botën e qytetërume, medjat lokale kanë marrë një zhvillim shumë të madhë. Dhe bile përbën konkurentet dhe të medjave të fuqishme. Pse? Sepse ato që ndrojnë shumë afër halëve të komunitetit. Për shumë, marëm një rast konkret. Nuk mund të merën, përshë televizionat e mëdhaje që kemi neve, Top Channel-in, Klanën e këta dion, nuk merën do të me problematikat e voglë të qytetarit Durësit. Për shumë, marën qytetarit Durësit, me thonë një televizionit Klan, që unë kam një problem, sepse mu nuk pëmëzidhët problemi me shku me apliku për pasaportën, ose me shku në dërmarën... E ka pa mundur dhe për efekt kohë. Jo, nuk merë dhe nuk merë në me këto thotaj, sepse merë me gjërë më të mëdhaja. Kjo nuk e gjemë vetën aty, e ku e gjemë vetën, e gjemë vetën ke stacionit lokal. Pra, sot stacionet lokale televizive janë shumë thukjes, sidomos se edhe bashkumet të Amerikës. Po të letëzosh të eurit dhe gazetarisë, ato janë media shumë fuqishme dhe shumë afro qytetare dhe ato po frekuentohen më shumë nga komunitetet, sidomos nga komunitetet nga njerëzit e thjeshtë, jo nga bizneset e mëdhaja, sepse ato kanë mundësi që të hyjnë në mediat e mëdhaja të fuqishme, të investojnë dhe të nxjerrin çfarë duan. Kurse qytetarët e thjeshtë, atë që është hallexhin, atë pensionistin, atë nxënësin e shkollës, studentin, kush e profesor, kush e qan hallin, pikërisht janë mediat lokale. Për shumë, ose problematikat e vogla në thojza që ka komunitetin lidhe dhe me problemet elektorale, për kush I sjaron më mirë sësa medet lokale, nuk meret me një kryetar njësi administrative medje qëndrore, I duket diçka dhe në logikën e gazetaris, nuk mund të hytë do të tjetë, do ju njëra që I shkojnë për mirë një televizionet madhë, pra televizionet e kanë rol të madhë, shumë të madhë, me fjallë dhe dhe ka ndjerë që të gjithë. Pra, kuptohet edhe në qofse dhe vetë televizionit ka ditë imponohet edhe të shtroj problematika
për komunitetin tek qytetarët, kjo nuk diskutohet, por ne po e marrim për rolin që ka dhe në rast se do të cënohen, këto është një dëm shumë I madh që I bëhet mediave dhe kuptohet, nëse goditen mediat, goditet demokracia. Kjo nuk diskutohet sepse mediat janë gardianët e demokracisë, por kjo në teoritë e gazetarisë. Nëse pra unë nuk e di tash si është parë kjo punë dhe 3 sekonda. 3 sekonda. 3 sekonda. Gjë, shifë që ndodhi gjëja më interesante. U bë takimi në Komisionin Parlamentar të Medias, ishin përfaqësues të mediave lokale, Tamës edhe Komisioni Parlamentar, asnjë media nuk I transmetoi. A kupton, bëhet takimi medjave dhe mediat e Tiranës asnjë nuk e transmetoi. Kjo çfarë tregon? Mediat janë kap nga mediat. Jo, mediat janë kap nga mediat, po autoriteti I medias kryen më së miri rolin e xhandarit. Sepse I penalizon me gjoba dhe po është ama mrapa sepse ishte kërkesë e kryetarit që mos transmetohesh seanca dëgjimore e tij pasi kryetari amas përballë pyetjeve që I bëm ne dhe argumentimeve ishte totalisht bluff ishte në shkelje të ligjit dhe në momente të caktuara e ka pohuar dhe vetë thash në atë okelion që vetëm kështu mund kryesh procesi digitalizimit që është absurd e fare që mund ta pohoj një drejtues I një institucioni kushtetues. Ke sqarimi I pjesës tjetër, se jemi në situatën që mediat lokale, televizionet lokale u penalizuan nga frekuencat, nga rrjetet frekuencore, 6-ta dhe 7-ta që janë me probleme teknike, nuk mbulojnë Vlorën dhe Lezhën, dy rrjetet frekuencore të fundit, me cilat u qerasën dy mediat fuqishme ose shoqëri mediatike. U detyruan me zor të len frekuencat e tyre televizionet lokale dhe I është dedikuar një rrjet frekuencor nga TVSH-ja. Me ndryshimin e kushteve, duke qenë se I heq me zor autoriteti, duhet t'i krijoj lehtësira në mbivendosjen në rrjetin frekuencor të TVSH-s. Kush është lehtësira? Se ajo po diskutohet dhe kërkesa e këtyre është shumë e drejtë. Pra, të jetë e tillë që të jetë afër një pagese simbolike ose mundësisht të jetë falas. Sepse për derisa ja ke heq një drejt për të pas frekuencën, rrjetin frekuencor numerik të vetin, atëherë do e kompensosh me mbivendosje ekonomike, sepse mediat lokale, e tha Arqilea, nuk marrin pjesë nga reklama, nuk kanë mundësi fitimi, por janë mjete shumë të rëndësishme të demokracisë qendrore dhe lokale, më shumë lokale. Atëherë zoti Boshi, parashikohet shteti... dëmtim Jo, dëmtimi nuk po. Ndeshëm I bëj pyetje Luçiano. Pse duhet të paguajnë këta ke një të vështuar në antena në Po, është puna ti marrësh pensionistët taks, është Jo, e tha zoti Velia, I tha ti heqesh nga shtëpia vet, tha ti çosh me qeratha me një shtëpi tjetër. Kjo është. Ti kish vetë sa rritën nga prona jote se këto janë me frekuencën e vet dhe kanë kaluar në rrjet frekuencor, nuk kanë më këto frekuencat e veta, i kanë marrë të tjerët frekuencat. Kjo është gjendja, domethënë jo nga ana teknike. Ja morën frekuencat, janë rrjete frekuencore që I dedikohen tjerëve për të bërë digitalizimin. Okej këtu, por ama në qoftë se ti I vendos ke rrjeti I TVSH-s që është publik, që mbahet me taksat e shqiptarëve, mos I merr parat sepse televizionet lokale nuk transmetojnë me pagesë, nuk kanë fitim. Por po fundi janë aksionerë në atë platformë. Janë aksionerë. Ai plotëso programin e këtu ka lind konflikti. Këtu lindi konflikti midis AMAS dhe televizioneve lokale dhe radio televizionit shqiptar. Me ndryshimin e këtyre kushteve dhe AMA duhet mbaj këtë lloj qëndrimi që ti mbivendos, të urdhëroj TVSH-n, ti marr televizionet lokale pa pagesë. Kjo është ajo çka kërkohet dhe në fakt është më së elishme. Dhe në fakt është kërkesa më e drejtë, pa kontrolloj në një farë mënyrë për politikën editoriale. Jo, jo, pa pagesë nuk kontrollohesh tek politika editoriale. Nëse je me pagesë kontrollohesh pastaj. Nëse pagesa është 1500 euro për dursin, atëherë kur Arqileas do ketë mundësi të paguaj për mbivendosjen, çfarë do bëj? Do ndryshoj taktik dhe pagesa do ulet. Si është ndryshimi taktikës? Është politika editoriale, është mënyra ndërtimit të informacionit, e dhënies lajmit, gjitha këto që I shërbejnë politikës. Pra në këtë rast ne prandaj e ngrem zërin për lirinë e medias, sepse do të rrysnohen televizionet lokale dhe do shkojnë në të njëjtën gjatësi vale me rrjetet frekuencore ku do mbivendosen. Dhe sot rrjetet frekuencore janë pronësitë atyre që përkthelin qeverinë dhe kjo është e vërteta. Dhe nuk kanë një thashun, kanë dy dhe kanë tre. Dhe kjo është e turpshme, sepse nuk ka diversitet, nuk ka konkurencë. E tha Arqilea,
Ama është gardiani i konkurencës së lirë dhe i mos diskriminimit të medias në tërsi. Para kupto median qëndrore, kombëtare dhe median lokale. Dhe në qoftë se prishet ky raport, Ama ka dalë nga funksioni. Ama nuk e luan këtë rol. Ama është jashtë funksionit dhe thjesht ka lozur rolin e dhënjes së benefiteve të atyre që vendosen dhe bën kukullën aktuale që është drejtuesi Amas. Pra është një trup kukull, tërsisht e dalë nga funksioni kushtetues dhe ligjor. Dhe në qoftë se problemi sot i televizioneve lokale është çështja pagesës, çështja e revoltës televizioneve lokale duhet ishte në momentin që u ndan frekuencat. Ajo situatë iku dhe këto frekuenca jo vetëm që nuk do funksionojnë, këto dyja, jo se thjesht i përkisin këtyre, por kanë interferenca edhe me fqinjët. Kryetari Amas u mbrojt që ka 5 frekuenca të lira në Gjirokastër dhe 2 në Kukës. Këto janë lënë për zonat minoritare, jo, janë lënë, janë nga marbëndeshja, do digital, janë nga marbëndeshja e Gjenevës. Pastaj, alokmentet më lakmuara janë Tiranë-Durrës, sepse këtu është popullsia e madhe, këtu janë interesat, televizionet, këtu janë interesat, këtu janë reklamat, këtu janë pagesat, këtu janë gjitha. Si e ka zgjidhur perëndimin, se ju po merrni gjatë në këtë punë. Perëndimi e ka zgjidhur se pak një korrigjim, nuk ka vite që e ka zgjidhur. Në 2015 ishte afati fundit, mbi vendosja kanë kaluar italianët, kanë qenë fundit, domethënë fundit fare iminent, fakt ne jemi Europa, se akoma se kemi përfunduar. Dhe kanë zgjidhur që autoritetin kryesor në ndarjen e rrjeteve frekuencore e ruan televizionin publik, e ruan RAI. RAI ka rrjet frekuencor 2 ose 3 si ka fute, në raport apo pagesë. Në raport televizionet lokale, regionale kanë kontratat e tyre dhe pjesa më e madhe e tyre janë pa pagesë tek RAI. Ndërsa tjetri kur nuk ka mundësi të lidh kontratën me RAI, pasi rrjeti mban vetëm 40% të sasisë së televizioneve, atëherë duhet kaloj tek premium, tek jo më kaloj ose tek jo më baj masën e telebarit zotëri, telebari ka frekuencën e vet. Edhe një herë, nëse ka. Por është edhe pjesa tjetër që unë e thash. Strategjia kombëtare parashikonte rrjete frekuencore kombëtare 5, rrjete frekuencore rajonale dhe rrjete frekuencore lokale. Lokali çdo thot që televizioni Adria të ketë frekuencën e vetë numerike. Kaq. Paguan frekuencën e vetë, është prona vetë, ka paguar. E ka paguar kaq vite. Dhe fut kudo, e manaxhon vetë. Pra, si e ka zgjidhur Italia, ka rrjet kombëtar, rrjet rajonal, regional, ka edhe rrjet lokal. Dhe këto kanë të drejtën dhe ta operojnë në bazë, është biznes tek e fundit. Dhe ka biznes, si televizion. Ka falimentu. Rajonalet janë zhvilluar, sepse unë i shof si transmetojnë, si kanë cilësinë e programeve. Një nga rajonalet që ka sukses, që ka qenë në Shqipëri që utëroj, që ka qenë Telenor, ba, apo jo. Pa. Ka qenë fillimisht me bazë në Tiranë, Durrës, si sinjal, pastaj në Elbasan, dhe vazhdon të jetë në Itali një nga televizionet më të shikueshme. Si kurse po, rajonale, ose të shofësh rajonale Gjerman, për shumë, që janë të shikueshme, apo Zviceran dhe tjerë, që janë dhe transmitim satelitor, se ne kemi mundësi vetëm të shohim nga programacionin në satelitor. Dhe kjo është mbrojtur në bazë të një ligji dhe strategjie. Strategjia u shkel në këmbë, se edhe ligji këtu flet rrjete frekuencore kombëtare dhe kjo është e pyetja që i bëra kryetarit Amas. Zotri, përderisa ju kishin ndërmend bëshit vetëm kombëtare, pse u lodhët ju me bojet shkrushit këtu rajonale, strategji me qindra faqe, e hishit dhe në strategji dhe rajonale dhe lokale dhe e linit vetëm kombëtare dhe gjithçka kush do të paguaj pastaj. Këto janë ato cerberët e medias, kanë vënë portën taksën aty, kush do të mbi vendoset të vijë aty. Dhe çfarë do ndodhi? Ata që do stimulohen sepse televizionet kombëtare din shumë mirë çdo thot një televizion lokal. Do kapin dhe televizionet lokale. Do ndërtojnë konkurrencë pandershme dhe do hedhin para sepse ja lejon dhe ligji numër 62 që meni 62 që hoqi pronësinë e raporteve të 40%. Se gjërat janë shumë thella në mënyrën si është manipuluar. Ka një problem që s'është i thellë fare, është i thjeshtë. Dakor se ora, sot më shumë se 50% e shqiptarëve marrin sinjal pa lek nga televizionet lokale. Dhe televizionet lokale po prishin tregun e këtyre dinosaurëve të medias. Marrin vetëm Tiranën. Nga 270.000 familje që mendohet atje, vetëm 120 janë futur në platformat digitale. Pra në 150 tjera që duhet të rekrutohen dhe të futen me lek, të marrin informacionin, edukimin, programacionin. Është edhe kjo torta e teleshikuesve.
Në një kohë kur nga televizionet lokale këta e marrin falas. Është falas pra është. Ta shi të futen që gjithë këto me pagesë. Dhe pastaj është edhe korda bukës që i vullën këtyre me ndime ekonomike me këto gjëra. Pra këtu s'ka moral, s'ka politik, s'ka kushtetueshmëri, nuk ka asgjë. Kësa, kjo, gjithë shka që po bëhet, ka merë vetëm një fjalë, që quhet babëzi. Është në funksion fitimit, edhe ndryshimi i parë që u bë në rregulloren e parë beauty contest. Kjo është gabim se do ndryshojnë në kushtet, se ka rotacion. Jo, do vinë media, pak, do kalosh. Jo, ka një gjë që këtu është ndryshim kryesor është që nuk ka të bëjë me rotacionin e pushtetit sepse licencat e rrjeteve frekuencore janë 15 vjeçare. Ai monopolizon tregun, fuqizohet dhe nuk lejon kënd të futet mas 15 viteve në tregun e rrjeteve frekuencore. Bëhet sa licencën pa ai person, janë bëhe sapet. Dhe në fillim ka qenë si kusht për të marrë rrjet frekuencor nga televizionet kombëtare private që 20% e programeve të ishin free. Trysnuan aq shumë sa detyruan që free të jenë vetëm 10%. Sepse ndryshoi trupa e AMAS dhe ishte kjo trup me këtë kryetar që e bëri nga 20 e bëri 10. Dhe duke i marrë frymën kësaj të fris dhe duke bllokuar televizionet lokale, atëherë njerëzit çfarë do bëjnë? Do detyrohen të blejnë platformat. Platformat, kartat dhe aparatet e pafundme që dalin në treg me një kosto të jashtëzakonshme sa një qytetar i Durrësit i bie më mirë të blej kartën e Sky sesa blej kartat e tjera që janë për nga kostoja, kostoja, cilësia, programacioni, diversiteti, themi komunikimi, qartësia e vërteta, ka shumë element media. Por ajo që ne na intereson debatin ton është mbytja e zërit pavarur, ajo buqeta pluraliste që tha dhe Arqilea që është mos e vërtet, që është ai problemi që tha Turi, ai problemi i vogël, ai mos bërjes e aplikimit në kohën dhe momentin e dur, problemet e tjera që vetëm televizionet lokale i përcjellin dhe jon kot e thash në rrethina jo vetëm pamundësia ekonomike, nuk është vetëm ajo, por është edhe interesi i qytetarit është për atë çka ndodh në oborrin e shpistime dhe afër oborrit shpistime, se ç'ndodhin në Shkodër thot ai nuk më intereson fare mua. Mua më intereson çfarë ndodhi në Durrës dhe çfarë ndodhi në Tiranë. Atëre plas kush ma transmeton në zeza, më plas në urat e zeza. Po, janë probleme. Këto televizorë dhe shkojnë bën. Është ajo standardja, jam mësuar njerëzit, ka disa emisione që janë të shikueshëm. Ai slogan i gazetarisë thotë që lajmi është lokal, domethënë. Ato emisione nuk sjellin. Është teoria e gazetarisë. Do komunitet, më nuk do të jetë problematik. S'ka problematik aty brenda. Është standardizim i disa formateve që kanë objektiv manipulimin e opinionit publik. Edhe kur ndërtohet skaleta edhe kur ndërtohen gjërat, jam su njerëzit, dhe më thënë, është bëjnë klishe e pa durushme. Dhe vërtet, në atë telekomandën do të shojë televizionin lokal. Por në qovë se këto mbyllën atyre, ku të shkoj kjo gjë? Ku të shkoj gjithë kjo investim? Dhe duhet a dini, se folëm në Europë, në Itali, ku janë televizionit lokale. Subvencionohen televizionit lokale. Subvencionohen, ka programe nga Bashkimi Europian, nëse jemi ende vend antar, por që marrin fonde të pafundme me qëllim që të zhvillojnë teknikën, të zhvillojnë shtrirjen, cilësinë e programeve, duke respektuar të gjithë diversitetin e programeve që duhet ketë një televizion. Që sot, në fakt, më shumë e ruan televizioni lokal, sepse ka dhe informacion, ka dhe arktim, ka dhe emision për fëmijë, ka dhe filma me ato vështirësitë e veta, ndosha filmat nuk janë bashkohor, por gjithsesi janë pjesë e atyre vlerave që transmetohen. Dhe po ta shohësh tërsinë e programacionit të një televizioni lokal është më konkret, më i prekshëm, shumë më i afërt me qytetarin. Se do të fola më shumë. Nuk kemi çfarë shtojmë kësaj, më problematik. Jo, më se problemi është që si do ruhet kjo situatë, si do mbrohet, sepse unë nuk besoj që do arrijë deri në pikën që televizionet vetë do mbyllen. Unë mendoj që do gjejë një instrument. Patjetër që po, sepse edhe vetë Komuniteti Evropian ka për të insistuar që televizionet e vegjël të shpëtohen, me fjalë, sepse është një goditje që i bëre zëri demokratik, është element demokratik, nuk kanë lindë kot mediat lokale, nuk është një krijim kot. Kanë lindë si nevojë. Gregoria përmendet që parë që kanë lindë televizionet rajonale, televizionet lokale, po flasin për lokalet. Jo rajonale, sepse rajonale janë më shumë ke shtetet e mëdha që janë ndarë me regione, Italia, Spanja, Gjermani, me lande. Edhe të televizionet, po thuj se që profesionet,
për 6 milion, 7 milion, 10 milion banor. Tek ne lokale e gjenë më shumë banor. Ne kemi ke lokale, dhe këtu jemi të fokusum neve, dhe televizion lokale këtu kanë një rol shumë të madhë, kanë një rol shumë të madhë. Kush nuk është i profesion, nuk e kuptonë kështë si e kuptojmë neve, po televizion lokale, ndërtimin e lajme dhe kanë shumë interesant, sepse qëllojnë gjithë problematikën që ka komuniteti. Duan njerëzit. Për shembull kemi Durrësin. Durrësi për shembull nuk merren televizionet për shembull se ke ish kabinat e zonës Iliria kanë plasurat e zeza. Për 10 familje janë të goditur në këtë rast. Nuk merren mediat qendrore me këtë problem. Merren mediat lokale që shkon ai kameramani bashkë me gazetarin dhe 5 familjeve i shërben. O shumë bën sensibilitetin, shkon pastaj makina, sidomos për zonën e plazhit, dhe në Silën e Verës ka një rol shumë të madh. Nuk po flas pastaj për problematikat e tjera, jo rrallët që janë për ambulancat që pensionistët strapacohen, rrinë me orë për të marrë një shërbim mjekësor, që vend se me ushëru smohen më keq. Po flasim pastaj për shërbime në vende të tjera që nuk e gjen. Dhe janë pikërisht to televizionet që kjo ka një rëndësi shumë të madhe. Nuk është televizioni lokal më dhon filma. Filmat i shef ke vendet e tjera, filmat i shef online. I shkakon, ka shumë mënyra problematika që ka shumë mënyra pa filma, ka sa dush rjetë online, i merr, i shkarkon në USB, i fut aty në televizor dhe i shef aty dhe e pe filmin. Meve nuk është ky problem, problemi është ka hallet. Kush i pasqyron hallet, nevojat, problematikat ose për shembull atë mesazhin që nuk shkon ke televizionat e mëdha për problemet politike, për kandidatuar për deputet, i thon televizionat lokale thon shumë mirë. Problematikë, unë jam prezent shumë në televizion. Qysh kur janë kriju sefte, këtë Uta, ke Durrësi, ke televizioni Zoda që lej pari, ke ky me fjalë jam dhe di se sa rol kanë me fjalë. Dhe ne themi gjithmonë sa është varfëruar tregu kur pse janë mbyllë to, pra ka keqardhje dhe komuniteti. Pse janë mbyllë, ka qenë tre, pse ka njëllë vetëm një. Ta mbyllëm edhe këtë që kemi, të mbyllëm edhe gazetat lokale, atë dy televizionet në Tiranë dhe tre televizionet dhe marrë, kjo nuk shkon për mendimin tim. Dhe Korea? Unë shpesoj që kjo problem ka që madhë, ka që rëndësishëm, ka që fundamental, do t'i zgjoj si njerëzit që i kanë që rëndorë, ashtu dhe organizme ndërkontare, që janë shumë të ndjeshëm qoftë edhe për qendë rrugës, qoftë edhe për plerat. Këto kote fundit kanë fillu më marrë dhe me investimet, po që duhet meren seriosisht me media, duhet meren seriosisht me mediat. Se këtu fillon liria. Nuk ka demokraci pa liri, shpreje dhe fjale. Nuk ka demokraci pa prezencën e qytetarit. Nuk ka shtet pa prezencën e qytetarit. Shumatorja e qytetarëve, interesave dhe halleve të tyra, për bën atë që ka quhet shtet, me të vërtet. Se shteti vërtet është e i që i ngjon, i merë, dhe i transformon në pavor qytetarëve. Por qytetarët janë gjithë taksa pagus. Dhe nuk paguajnë taksa që ti t'i transformosh si të donë qefi ty. Paguajnë taksa që të përfisojnë jetën e tyre. Qytetarë shqiptarë paguajnë gjithë për televizionin shqiptarë. Po pëmë thuaj ti sa shqiptarë shofin televizionin shqiptarë. As 5% nuk e shofin. Me gjithë dhe paradoxe është që dhe televizionet paguin taks televizioni këtë televizionet shqiptarë. Kur paguin drita, t'i abin dhe taks televizioni. Dhe fatkejësia ma e madhe detyre që duhet kishtë e bëha ma të pak të këto vjetë. Duhet kishtë e bëha i monitorim të tregut mediatik. Këte se ka bëha? Po duhet kishtë e bëha i regulore të transmitimi, sa për qindë duhet jetë lajmi qytetarë. Do shte ka bëha i përse publikonë? Ja me asë se ka bëha dhe asë nuk do me ditë fare. Ore, për të njësa strukturat ndërtojnë me juzë me qarë, nuk mund të ezi një shtetë për para me shërbetore. Ore, sklavë pranje, sklavë pranërija, pësera. Ore, nuk shka për para shëqëria me sklever. Dhe kur ishte feudalizmi që ishin gjyzë më sklever, prapo për mbësë. Pse? Nuk ezet për para me njerës që jo koshjendë, me shërbetore të bindur. Shëqërinë e ma e qonë për para shtresa mesme, e qonë për para diversiteti mendimit, e qëmë për para shkëmbimi e eksperiencëve. Kësa që thëmë për stajtëhim ke izolacioni i kohës e mverit, sot për luat me strategjin globale, me vanin ndërthurin dhe vanin dispozicion të resurseve reciproken të gjitha skajet e botës. Bota është zvoglu.
Ne kërkojmë ala të rrujmë ato falet e interesave që në fund funit, kur I shikon ato në globalizmin e interesave, janë. Sepse atje ku praktiset qytetari atje vjen erë. Nuk ka atmosferë demokracie pa prezencën e qytetarit. Ati Boshi, si e parshikoni këtë si proces, si pjesë e Komisionit Medias? Ose cila do jetë pjesa iniciativës tonë si Komision dhe e shoqatës televizioneve lokale? O, Luciano, para se false për ndërprej, se mu duke shumë parimore këto që diskutojmë edhe nuk shofë dhe në proponencë, me fjerë, për do debat. Po. Kemi paka shumë gjithë një mendim. A keni të njëtë mendim edhe si antarë Komisionit gjithë të forcëve të ndryshme politike që jemi edhe? Po, sepse në fillim fakte, këte e tha dhe Arqilea që përdori atë batutën e deputetit famshëm, në fillim u duk si kur do kishte një mendim për bashkët, në momentin... Këtë të themon më mirë që se më të themon... Këtë të themon... Këtë të dipse, se ti duke se e thu si e antari komisioni... Këtë të gjëjë antari komisioni... Këtë të gjëjë si gazetarën dhe nuk... Dhe, po thuj se aty ram dakord me mënyrën si e paraqiten situatën për fajsusit e medjave lokale. Kishim një bashkërendim dhe deputetet e djathtë edhe deputetet e majtë. Në momentin pasaj që u bë seanca dëgjimore me drejtuesin e AMS, opinioni I deputetve të majtë ishte tërsisht I ndryshuar në kaun e kundërt që AMA e ka bërë detyrën e vetë, AMA s'ka se doj përgjësie. Në quajtën kioska për? Në quajtën kioska që duen bëllur disa tha, sepse janë si shumë, këshu ishte paka shumë konteksti. Ato në bëllur me ligjën e ekonomisë të regë, nuk mëllur me... Po, basë konkurencës. Kënë rënë me vjetërë, dhe të rënë ka shtërë sa televizionën lokale. Dhe kjo, sigurisht, në më thënë, ishte një loj befasie, jo e papritur, e pritur, sepse paka shumë ishin rakorduar çështjet politike të mënyrës qëndrimit tyre. Pra, sot jemi situatë që deputetet e majtë I kemi kundër në zhvillimit televizionëve lokale, jam pro vënjes së gjobës që rrjeti frekuencor I TVSH-s ofron për televizionet lokale, AMA I mbështet. Ndërko që cila shruga, sepse oponencën e bënd me kryetarin e AMA-s, ngulmoj tërsisht e ke vetja, AMA thot dhe televizionet janë gjeneros, qmimi I karën, sepse në fillim ishte më I matë si pas strategjisë, dhe I referohet ligji. Në fakt, ligji thot një paragraf, jo një paragraf, një tokë fjallësh, që tarifa orientohet në kosto, qka do thot që orientimi është kosto, jo caktohet si pas kostos. Orientimi kostos është 10% e kostos, atër e sa është 100 euro, 10% e kostos, nuk është 1000 euro. Dhe këte duhet a bëj AMA, në 122 orienton AMA-n që në bazë të antimimeve që kryen palët, është aji që vendosë. Pra, detyronë RTSH-n me një vendim ndërmjetëm administrativ të bordit AMA-s që të vendosë dhe të ndryshoj çmimin për televizionet lokale. Jemi në kushtet kur AMA, thash, ka bërë pa drejtsinë e madhe, I ka hequr frekuenca, rrjetet frekuencore, dhe ja ka thënë tjerëve, dhe kërkon që mirë që I dha rrjetet, po t'i marë paratë dhe këtyri që I mori rrjetet për ushqyre ata që kanë marë rrjetet frekuencore, dhe këtu jemi para një absurdi. Pastaj ato parime demokratike e tjere tjere, dakord jam unë, po të flasim me terma konkret. Si zgjidhet, shumë thjesht. AMA të detyrohet që vendos për rrjetin frekuencor, që është në dispozicion, t'i ofrohet falas, jo një vit, se mbulohen me këte, ja kemi dhe një vit falas, po që është një vit falas, mbarohet viti. Dhe ka që është për që është je fushatë, kjo falas në demet. Për këte piku, unë do të thoshe diçka tjetër, që mirë që vend tarifat të pa përbalushme, po procesi është një proces totalisht me munges transparente. Ne si pale interesume nuk jemi thërriq farë në diskutimin e kostove. A I për shemë, kur ka logarit, kostot e ka fa një rojë rogën, rojë antenas rogën 400 euro. Kujtja thotë e jetë? Orë ne duhet paguim atë për korupcionin e tenderëve që bëhen. Orë më thërrit mu si pale interesume. Që unë t'jem hapë mas hapi me ty, t'jemi bindur për atë e që ti shpenzon. Kjo nuk ekziston fare. Dhe faktikisht, nuk flasë për strategjinë, se në absolutisht nuk jena kundra digitalizimin, se shere e regjë, po dhe. Por, tu ka I paradoks, o zotëri, bën shteti një rrugë, ka një shpi për para, e pri shpinë, se naturisht është... Kompeson. Po e kompeson. Ore, ne kemi një grup investimi, që na hullët në tokë, na deri a shpërdorimi, dhe shime këtu.
a do kompensohemi? E para, e dyta. Shteti po bën këtë ndryshim strategjisë siç po ndodh në gjithë botën, po e bën sepse frekuenca tona do t'ia kaloj telefonisë. Pra llogaritet që shteti shqiptar nga shitja e frekuencave të telefonisë, të frekuencave tona me rreth 20-30 milion dollar. Po kujt do të shesë? Kompanitë e telefonisë marrin të gjithë. Nuk e kam idenë, nuk. Jo, jo. Tek rrjedhi frekuencor janë frekuencat e digital dividend, këto që jepen për rrjetet telefonike 4G dhe 5G-ja që është e ardhmja. Aktualisht ato kanë qenë të zaptuara dhe shteti shqiptar ka humbë miliona euro sepse nuk ka pas mundësi që t'ju jap operatorëve të telefonisë sot, nëse ne flasim për 4G në Shqipëri. Nuk është 4G si pas standardeve europiane. Se existon, nuk është. Nuk është 4G pak, dhe më thënë, falco ajo, 4G-ja, sepse është 4G që është rritur në bazë kapacitetit të aparaturave, njihet, dhe më thënë, si teknologji, dhe nuk është në bazë të brezit frekuencor që ofrohet. Kjo frekuencë është e zënë sot nga një nga ato shoqëri që kanë marë pjesën më të madhe të rrjeteve frekuencore. Dhe AMA e ka për detyrë t'i kishte liruar këto që në vitin 2014, tetor 2014, dhe ai ushtari AMA-s, së është ushtari i këtyre shoqërive, nuk mund ta bënte dot. Dy vite shteti shqiptar ka humbur miliona dollar, vazhdon t'i humbas, janë të bllokuara, janë 5 rrjete frekuencore digital dividend janë të bllokuara. Dhe ai kërkon në mënyrë absurde televizionit Ora News që të liroj frekuencën, i vë gjop televizionit fierit lokal sepse ka bllokuar frekuencën 53 që i përket vetrat të shëja ka frekuencë blokuar dhe është një luftë e pa precedent ndaj konkurentëve, pikërisht të atyre që sot kanë zaptuar rrjetet frekuencore dhe në tërësi median shqiptare. Pra, kjo është situata që ato vazhdojnë t'i mbajnë. E vërteta është që frekuencat do përdoren për frekuencat se varet nga frekuenca, do përdoren për mbivendosje, por mund që lloj ty Arqile që ty të bjeri paguash frekuencën që ke sot, më thënë, tek një privat, sepse që ose e ke paguar 100 euro, dhe e paguash 1000 euro. Pra frekuencën tate, ty do t'a japi dikush tjetër me qera. Këtu është absurditeti, ndërkohë që mund t'a kishe vetë frekuencën, se është pronë, është tamam pronë që i takon një televizioni që e ka shfrytzuar e ka punuar. Dhe rrjetet frekuencore i kanë marë ato që kanë zaptuar frekuencat që ishin me fitim për shtetin shqiptar. Ka një absurditet shumë të madh në mënyrën si ka funksionuar AMA. Dhe AMA sot nuk lëviz fare as gishtin e vogël dorës që të liroj frekuencat e digital dividendi, që ne e kemi ngritur disa herë, por merret me zhdukjen e televizioneve lokale, me kalimin e klientelës të televizioneve lokale për aq sa ato do mbeten, se disa do falimentojnë, pikërisht tek rrjetet frekuencore private. Dhe ka një paragraf pra, në tërsin e ligjit me medias. Falimentimin e disa... Po, do falimentojnë. Medjave lokale. Dhe ka një paragraf... Jo, shumisa falimentojnë që nuk bëhet ndryshim. Ka një paragraf shumë interesant që do dali, do nxjerri kokën më vonë, që në rastin kur rrjetet frekuencore nuk e mbulojnë pjesën e 40% që ja vënë në dispozicion të tjerëve, është AMA ajo që vendos se si do përdoret ky rrjet. Pra AMA si autoritet që ka lidhje me shtetin mund t'i financojë që t'i përdorë rrjetet e tyre për gjëra pastaj për telefoni mobil rajonal ose telefoni fikse për providerat ndryshëm që do hynë treg dhe që ato do nxjerrin fitime marra mendse vetëm me një orientim tamas. AMA nuk e ka mbaruar ende rolin e shërbëtorit këtë rast. Do vazhdojë akoma ndërkohë që televizionet lokale që kishin frekuencat do shkojnë drejt falimentimit. I gjithë investimi. Do bëj lek shqiptarë drejt me frekuencat. Do bëj lek. Do bëj lek kuptimi popullor të fjalës. Kjo është. Ja, do bëjnë lek kuptimin e plot fjalës. Plot fjalës. Në përmjet AMA-s, me ndimën e një organi që është organ i dalë nga parlamenti. Por që varet totalisht... Nuk jo me se ka dhe i strategji tjetë të gjallëzohër kjo lirimi frekuencave. Jo vetëm për telefonin, jo vetëm për t'ja vanë në dispozicion mega medjave, por dhe për të kryu hapsirat lira që të filloj të fusin eficiencë klanet caktuar interesës që du në të hapin dhe televizionet. Po e thashe dhe televizionet. Do sulmojnë, do hapin tjera, do i konkurojnë, do i mbajnë, dhe tjera do falimentojnë. Do kapin dhe media lokale. Qëse për shumë që lidhje është që të falimentojnë disa televizionet. Televizionet janë biznese
në farë mënyrë, duke mos i hek atë rolin që thamë për para etj. Po janë të biznese. Dhe në gjithë botën falimentojnë myllën, hapen tjera etj. Tu ndodhi diçka, për shembull, a mani mend sa gazeta printu dolën në Shqipëri sa tituj, nuk marrin më ku janë. Vet koha, vet ekonomia e tregut, zhvillimi i teknologjisë. Pikrisht, kalon online dhe shumë myllën. Kështu do ndodhet edhe me televizionet. Pra, një nxitim i tillë për të penalizuar padrejtisht, pra në mënyrë artificiale me skartu, hum duket një veprim shumë i padrejtë. Ndërkohë vet dinamika, vet zhvillimi çon. Disa zhvillohen, disa binë, ndërtohen forma tjera, etj. Sot për shembull, siç thash, sot kam marrë zhvillim pa mediat online. Sot tre çerekun i nis shqiptare, shef online. Un kam gozën në shtëpi, shoqet e gozës nuk shohin televizor për thjesht fare. Gjithçka kanë online, media sociale. Edhe filmat i kanë online, i marrin, i shkarkojnë në rrugë, shohin ato që duan ata, jo ato që jep, që japin këto. Kan ato preferencat e veta, po vjen. Kështu që ky nxitim shumë më duket i parë justifikueshëm, qoftë se është fillimi pastaj me kriju frekuenca të lira për të josh klientë tjerë, kjo pastaj është veprim i organeve vetimore, nuk është veprim, nuk është diskutimi jonë më këtu. Zoti Gorea? Të dolën të shenë që fëse kanë e probleme. Unë besoj që këtë një emision sensibilizu si duhet i qoj gjerat atje ku ka veshë dhe gjojnë. Por gjithësësi ne jemi mblëzë i televizionë lokale dhe jemi të vendosë të vazhdojmë deri në fund luftën tonë në përkrajt misionit që kemi pasur të artashe. Dhe aqë më të ebrë nuk mund të pranojmë titullimet të kësaj natyre, jo televizion e kioska, jo... Do ndërmeni edhe njësë më të gjore? Edhe aqë më të ebrë nga njerës që s'kan atë që ka është elementare i njeriot, s'kan të kristalizun personalitetin, nga balona. Nuk mund të pranojmë më feza nga sahën lëpirës. Dhe më fundë forë njeri ju ka kolonën e vetë vertebrore, jo vetëm në fizikë, për dhe në karakter. Do i drejtoni dhe... Po s'kemi që bëjmë karë kohë shërbëtorëve, jo kohë bashkëpunëtorëve. Si mjetë i fundit, të më thonë, nisma veligjore? Në dolim bashkëpunëtorëve, prapë, dikush. Jo bashkëpunëtorë sigurime, vla, bashkëpunëtorë për me quë, shëgjërim për para. Nismat ligjore që kanë dispozicion në fakt televizionet lokale janë kufizuara. Sepse çështja e frekuencave është mbyllur këtu edhe 2 vite më parë. Nuk mund të ankimojë në gjykatë. Jo, sa ankimojë, sepse shkryer procesi, janë ndarë rrjetet frekuencore, nëzitimi amas këte parakuptonte, që mos shtonte një ankimim të televizioneve lokale në mënyrën si u apliku ligji 97-2013, ligji për mediat audiovizive. Dhe ndarja e fundit që u bëmë shumë i thjeshtë, antiligjore totalisht antikushtetuese, i vuri ka pak, të më thënë, edhe formës ankimimi. E vetëmja formë ankimimi e televizioneve lokale është shoqata ndërkomtare televizioneve lokale, sensibilizimi i misioneve ndërkomtare që meren me monitorimin e demokracisë, lirisë, fjales së medjave, dhe ato kam funksion këshilus, por një ndërhyrje tyre fuqishme dhe një reagimi tyre do bënte që ama të merte një marsh pas dhe të ofronte për televizionet lokale atë që ato e kërkojnë në kompensim padrejtësisë që është bërë. Dhënja e mbështetjes, mbi vendosjes në rrjetin frekuencor të vëshës pa pagesë, ose me vlerë simbolike, nuk po them 0, 100 euro. Janë kaq televizione edhe vetë televizioni, për deri sa e ka të dedikuar rrjetin frekuencor për televizionet lokale, ta ofroj, sepse ai rrjet frekuencor mbahet me atë 10.000 lekshin që e paguajmë gjithë ne ke fatura e dritave. Por unë që e paguaj, du të shofë e të vënë fri, ose du të shofë televizionin Adria fri, si qytetarë, dhe jo këtë falimentoj dhe unë të detyrohem të shofë vetëm televizionin me pages, ose televizionin që mund t'jenë të lira, fri, por që bëjmë politika të orientuara pikërisht nga qeverisja. Kushdo qeverisje tjetë, se po flasim parimisht, nuk po flasim me ngjyrime politike. Pra, të tërhiqet ama, presioni jonë si komision dhe vazhdoj, kemi caktuar seancë dëgjimore të përbashkët, midis përfaqësuesve të AMAS, apo jo, Arqile, dhe përfaqësuesve të televizioneve lokale. Përcaktohet kjo, ndërtohet marrveshja, dhe tendenca jonë është që AMA të tërhiqet nga vendimi absurd. Radio televizioni nuk e ka të vështirë, një mbledhje këshilli bordit drejtues të radio televizionit, vendos tarifat e reja, të kalojnë, aprovohen nga AMA dhe
konflikti në këtë rast është I zgjidhur, televizionet lokale vazhdojnë dhe ekzistojnë dhe kanë atë pritshmërit nga publiku si televizionet dëshirueshme në një rajon apo lokalitet caktuar. Zgjoreja për ta mbyllur. Të shino përpoqem të transmetojmë diçka nga ky hall I madh, nga ky problem kaq I madh, po shpresojmë që ditët që do të vinë do të kemi zhvillime. Nuk flitet për absurdin, flitet për një problematikë etike për jo vetëm për televizionet lokale, por për fatet e demokracisë. Aq më tepër, në qoftë se mos e dhën Zoti, një ditë qytetet do të gëdhin pa media lokale. Shef një ëndër, një natë që do me folë dhe nuk flet dot, të del gjumi dhe ngra është llaktarisur. Jo të lesh qytet pagoj. Nuk e di se si... Ja, shumë e sakt. Që edhe unë mendimi im është që unë kam një pjetë e parim nga qene gazetarë, ndoshta, sa më shumë media I bënë më mirë demokraci, sa më shumë diversitet, sa më shumë zëra. Është gjë më e mirë, pse dhe mbyllet. Nuk I hyn pjesës njone, dhe se cili ka dhe pjesën e vetë. Dhe unë mendoj që dhe më që do mbrohen, do ruhen. Zoti Korriku, Zoti Boçi, Zoti Goreja, ju falenderoj që më kisha sot në emisionin kendveshtrim. Ishte kënaqësi. Faleminderit ju. Të nderuar të shikues, ky ishte kendveshtrim për sot. Ishim me Arqile Goren, deputetin e Partisë Demokratike, Zoti Luciano Boçi, si dhe gazetarin Artur Korriku, ku diskutuan lidhje me lirinë e medias, duke fokusuar pikërisht tek nismat e ndërmarra së fundmi nga AMA. Unë I lë takim sërish në emision të ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.